Thot Muhamedi alayhisalatu wassalam, thot kurta dëgjoni thot kakarisjen e gjilit, luteni Allahun nga mirësia, sepse ai çfarë she? Me lekët ishe. Mirë po nonën dhe kundërt, kur ti dëgjoni polljen e gomarit, thot. Thot kërkoni strehim tek Allah sepse ai e ka parë shejtanin. Dhe thot sepse ai e ka parë ndonjë shejtan e transmeton hadithin Buhariu dhe Muslimi. Qart, po të tregon, Muhamedi alayhisalatu wassalam, që ka shejtan edhe ka melajke. Po çfarë thot shkenca e rreth këtyre gjërave? Njerëzit e kanë limitin e kufizuar të shikimit, vllazni. Çdo sen na nuk mund të shikoj, po i besojmë. Na nuk e kemi shikimin e kafshëve. Na nuk e kemi shikimin e macës. Na nuk e kemi shikimin e gomorit. Na nuk e kemi shikimin e gjilit. Këto e kanë vërtetuar dhe shkenca. Thot, aftësia e sistemit të shikimit të njeriu është e limituar, gjithsesi krijesat të ndryshme kanë nivele të ndryshme në dallimin e dritës dhe rrezeve. Shkenca vërteton se njeriu nuk mund të shikoj mbi nivelin e rrezeve intra të kuqe dhe as në nivelin nën nivelin e rrezeve ultraviolete. Mirë po, te gjelat edhe gomaret limiti ndryshon. Gjeli mund me pa gjëra që ti nuk i sheh. Thot çfarë, rrezet infra të kuqe janë 57 nm. 527. Syri njeriu ca është deri në 445. Dhe më thonë, rrezet infra të kuqe janë thot 527. Ndërsa syri njeriu është 445. Mbi 445 mund me pa. E kush pishe qëto 527? Thot kjo është temperatura dritës normale. Ndërsa ultraviolete janë në nivelin e shikuesmërisë njerëzore, ato janë vetëm 32. Gomarët kanë mundësi të shohin përtej rrezeve infra të kuqe. Përtej 527-shit. Gomarët. Që i bie që këta po shohin krijesa që ti nuk mundesh mbi. Shkenca këto vërtetën. E çe hadithi i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. A më kuptoni? Shkenca po thot që gomorët shohin më shumë se njeriu. Njeriu e ka din 445. Ndërsa 527 është rreze infra të kuqe. Mbi 527 gomori e ka. Mbi 527 e ka gomori që mundet me pa krijesa që ti nuk ishe, ishe me lajkët. Pastaj thot, thot ndërsa djalli, shejtani i cili është prej gjindve, është i krijuar nga zjarri. Rrezet infra të kuqe më së shumti kanë origjinë nga nxehtësia dhe zjarri. Dhe thot temperatura mbi 527 janë rreze infra të kuqe. Nga anë tjetër, gjelat e fushës shohin përtej rrezeve ultraviolete, ndërsa engjët janë krijuar prej dritës, ndërsa rrezet ultraviolete janë niveli më i ulët i temperaturës, pra 32, i pakapshëm për syrin e njeriu, mirë po jo i tillë edhe për syrin e gjelave të fushës. Sot e ka vërtetuar shkenca këtë gjën, dërsa para 15 shekujve Muhamedi alayhisalatu wassalam më ka tregu këto rreze ultravioletre, infra të kuqe e kuedione, i ka treguar Muhamedi alayhisalatu wassalam dhe kjo akoma më shumë na shton bindjen ndaj fjalëve të Allahut dhe fjalëve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Subhaneke Allahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik. Allahu yushpër left.